And you were all raped. Edhe krejtve juve ju kanë... Po. Yes. Lëpë e kora në erdhën! Lëzën zvistërën e kam pru! Oja, këthefshim për të mirë zvistërës! U lëpë e kësë fa një herë. Nale ujë në temë, nale ujë! Mbretorë, po të prosin! Kështë? Burat në kafe! E kudra. Ka fol në gazetë. Ka kalëcu krejtë për të nimin. Nadë, e gjeqit e zënume. Në gjeqit faqen e zezën. E kom thonë një të vërtet, kjo ko ka faqe e zezën. Ke dosh me prish familjet, për diqka që të ka ndodhë ty, ha? Nuk më ka ndodhë, fishmo. U ka jota që ka pasë dhe tjera. Po, Luke. Që ka me pullë? Ti ke thonë që ju konë veç ajo. Ma një api bethen ataja mu. Pse fa më këqyra ashtu? Mu martu? Po. Me Yllin. Rob, du më vi e mu bo që ashtu. Në kërë të vjenë Gjebraili me marë, më shre që si jo mas për da këthejet po a mu. Për qafë e bërë.